Personazhi që kam të ftuar quhet Bedri Blloshmi. Tragedia jonë ka filluar në vitin 1944. Gjëra jonë, Aziz Blloshmi, ne rrezim për një sqarim. Në Tiranë, I morën nga ishin ka qenë 35 intelektual. Edhe ata nuk u kthyen më. U morën vesh ai ishte zhdukur. Osh I zhdukur, është pa varr edhe sot. Ju e tha jini 20 veta bashkë në shpitë. 20 pushta kundër me është dhe nuk I lëmëth. U dënuam me vdekje për shkatim, në shuan birus, dhe ishe ishe gjerë për katitër të. E shtun, ora 18 në MCN TV.